Jemi në studion në këtë moment e ndërsa do të nisim diskutimin politik në lidhje me dietorin, i cili do të mbledh dy kuvende më datë 11 dhe 18 sa i takon edhe zhvillimeve më të fundit që karakterizojnë Partinë Demokratike. Të ftuar në studio kemi zotin Lisandër Hoxha, ish antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirëseerdhët. Gjithashtu edhe gazetarin, kryeredaktorin e Gazetës Shqiptare, zotin Erd Murati. Përshëndetje, mirëseerdhët. Mbrëmje kënaqësi. Ndërkohë në Skype Arbor kemi edhe zotin Bujar Nishani, një figurë e Partisë Demokratike, ish president, ish kryetar i Kuvendit Kombëtar dhe Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Zoti Nishani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Mirëmbrëma, më dëgjoni? Po, ju dëgjojm shumë mirë. Ta fillojmë një herë me një pyetje për ju, zoti Nishani. Si po shkoni drejt datës 11, sepse ju keni deklaruar që mbështesni kuvendin e datës 11, apo jo? Po, është marrë një iniciativë nga një numër i madh delegatësh, cilët e kanë tejkaluar disa herë numrin e kërkuar nga pikpamje formale në statut. Besoj që pikërisht ata që janë kërkuesit e saj janë duke përgatitur edhe pjesën organizative për çështjen e ditës së datës 11 të kuvendit, por natyrisht që do të jetë një kuvend i cili do të varet shumë nga propozimet, nga analiza dhe nga qëndrime që do të mbajnë pikërisht delegatët në radh para ata që e kanë thirrur, por çdo delegat tjetër që do të marrë pjesë. Zoti Nishani, po përsa e përket rendit të ditës, çfarë do diskutoni atë ditë? Është folur shumë që do kesh karkim të zotit Basha, por ta sqarojmë pak procedurën, ligjërisht, si mund të kryhet kjo gjë pak? Shiko, edhe njëherë tash, rendi i ditës është një çështje që i takon të gjithë atyre që e kanë propozuar, për të propozuar edhe rendin e ditës. Ka një vij, ka disa linje që të cilat janë prezantuar, pikërisht tek formati i kërkesës që është bërë për thirrjen e kuvendit, ku parashikohet analiza mbi situatën politike dhe elektorale të Partisë Demokratike, një nga temat dhe një nga çështjet mbi të cilën do të ndërtohet deri në ditës. E dyta, një analizë mbi veprimtarinë politike dhe raportin e respektimit të statutit dhe institucioneve të Partisë Demokratike nga ana e kryetarit të Partisë Demokratike. Së treti, parashikimi i propozimeve për ndryshime statutore, të cilat kanë bënë me mënyrën e organizimit të Partisë Demokratike dhe mënyrën e funksionimit të saj. Unë besoj që juve keni dëgjuar qoftë nga zoti Berisha, por edhe nga përfaqësues të tjerë të këtyre delegatëve, të cilët flasin për nocionet e futjes primareve, të votimit brenda partisë për kandidatë për deputet, për kandidat për kryetar bashkish, për kandidat për kryetar të degëve e kështu me radhë. Dhe në fund fare pastaj natyrisht që do të jetë një çështje e cila do të projektojë atë që me patë drejt në mënyrë të nxarë dhe gati-gati të fshehet gjysmë ilegale u hoq nga statuti në kuvendin e fundit kombëtar nga zoti Basha e drejta për të mbajtur referendume për çështje të rëndësishme politike në Partinë Demokratike. Zoti Nishani, do besoj janë kolonat kryesore, por asgjë nuk është e kufizuar, çdo delegat ka të drejtë të propozojë çështje që të përfshihen në rendin e ditës. Më lejoni të bëj dhe një pyetje të drejtë për drejtë, por ju lutem një përgjigje të drejtë për drejtë. Do kërkohet shkarkimi i zotit Basha nga ju në datën 11, pra nga antarët që kanë dhënë edhe firmën e tyre për të mbledhur kuvendin, se kjo është ajo ndarja e madhe të paktën? Unë besoj që një nga pikat do të jetë padyshim që analiza e qëndrimeve të kryetarit të Partisë Demokratike në raport me pritshmëritë dhe detyrat politike dhe elektorale që ka Partia Demokratike. Besoj që këtu është një vend, ka vend për analizë dhe për përgjegjësi të madhe zotit Basha, sepse janë katër gara elektorale të humbura nga Partia Demokratike. Në ndërtimin e zotit Basha, Partia Demokratike mbetet 12 vite në opozicë asnjëherë më parë, kështu që kjo automatikisht i jep një përgjegjësi të madhe politike zotit Basha dhe për mendimin tim pak më si një nga delegatët e kuvendit që kanë firmosur. Pikrisht, për këta arsye, zoti Basha nuk mund të vejoj më të jetë në kryet Partisë Demokratike. E dyta, zoti Basha doli në garën e fundit elektorale për kryetar të Partisë Demokratike dhe propozoi tre çështje mbi të cilat ai mori besimin e demokratëve. Së pari kërkoi që nuk do të deklaroj dhe u kërkoi votën për të mos njohur rezultatin e zgjedhjeve të fundit elektorale. Së dyti, premtoi dhe garantoi demokratët që do të bashkonte partinë
dhe së treti garantoi demokratët që në rastin e vendimit të qeverisë amerikane, administratës amerikane, për zotin Berisha do të kërkonte transparencë dhe prova dhe fakte. Me këto tre platforma i doli dhe mori votën e delegatëve të zgjedhjes së kryetarit partisë, dhe më njëherë pasi u zgjodh kryetari i partisë, që të treja këto çështje për të cilat ai u vot besua, nuk i realizoi, i shkeli dhe i mohoi totalisht. Një u zgjedhjet vajti në parlament, e përçau më tepër partinë duke filluar proceset e përjashtime politike, dhe së treti nuk priti dhe nuk bëri transparencë dhe nuk mori prova dhe fakte për vendimin ndaj zotit Berisha. Janë tre çështje për cilat ai tashmë nuk e meriton më atë vot besim që mori nga delegatët në Korinë. Pra u bën dy arsye për cilat zoti Basha nuk mund të jetë më në kryet të Partisë Demokratike. Por ka analiza tjera. Më lejoni të bëj një pyetje para se ta kaloj pak edhe në studio. Flitet një tezë e re që ka dalë në fakt nga Selia Blu, është që firmat që janë mbledhur për këtë kuvend mund të shkojnë për krijimin e një partie të re, pasi sipas organit zyrtar të Partisë Demokratike nuk do të ketë një shkarkim të zotit Basha në datën 11. Qëndron sipas jush? Nuk e di se çfarë mundet të deklaratash vin nga. Pra është opsioni për një parti të re, po themi? Ja, do të vi unë tek ajo pyetje. Sepse ka mbi gjitha ambër ka logjikë politik, por ka dhe procedurë apo çfarë. Së pari unë nuk e di se çfarë deklaratash ka prej ka një kohë gjatë gati disa mujore që Partia Demokratike zyrtare, se vija e saj, është në një kaos të madh në lëshimin e deklaratave dhe qëndrime. Do të thonë bën një qëndrim, e mohon, e përgjinjështron të nesërmen, e ndryshon pas 3 ditësh i rikthehet përsëri. Pra ka një kaos dhe nuk është për të marrë seriozisht. Kjo nuk është një këshill për ju për median, sepse ju fundit e ndiqni politikën ashtu siç e gjykoni, por për opinionin publik në pikpamjen time nuk janë për të marrë seriozisht deklaratat që dalin kohë të fundit nga selia e Partisë Demokratike. Vim tek pyetja juaj e drejtë për drejtë. Për definicion, në historinë e praktikës dhe në teori politike, krijimi i partive të reja apo shizmave që mund të psoj një parti e madhe, sepse krijimi i partisë tjetër nga shkëputja një parti e madhe është një shizëm, pra për definicion, për histori dhe në teori, është një element që e identifikohet me minorancën brenda partisë. Pra çdo minorancë brenda një partie të caktuar, e cila për një arsye ideologjike, për arsye të tezave, për arsye politike, nuk e gjen vend të brenda asaj partie dhe bën një shizëm dhe del dhe krijon një parti tjetër. Në këtë rast, lëvizja që ka nisur për reformimet dhe për ngritjen e Partisë Demokratike dhe njerëzit që e ka thirrur kuvendin dhe delegatët e kuvendit kombëtar që janë përfaqësuesit e drejtë për drejtë të anëtarësisë, dhe unë jam i bindur që do të pasohet pastaj edhe me një pjesëmarrje masive të anëtarësisë në referendumin e ardhshëm pas kuvendit kombëtar, do të evidentohet një shumicë dërmuese e anëtarëve e kësaj linje, kështu që nuk ka vend për një shizëm përderisa kemi të bëjmë me një majorancë. Pjesa që mbetet dhe kundërshton këtë pikpamje, kundërshton ndryshimet në Partinë Demokratike, ndryshimin e projektit politik, ndryshimin e sjelljes politike, ndryshimin e qasjes opozitare, mundet të bëj një shizëm, mund të bëj një parti tjetër. Unë nuk do ta dëshiroja, sepse do të ishte shumë herë më mirë që ne të krijonim strukturën dhe statutin, hapsirën statutore për fraksionet dhe çdo grupim që mendon dhe ka çështje pikpamje të ndryshme të funksiononte brenda Partisë Demokratike në kontekstin e fraksioneve. Ndërkohë, Arbër, do doja ndaleshim pak edhe tek të ftuarit këtu në studio, me ju Lisander, jeni mbështetës i fortores zotit Berisha, e keni ndjekur edhe në takimet që kanë zhvilluar në disa rrethe të vendit. Çfarë do të ndodhë konkretisht më 11 dhjetor? Pak a shumë zotin Ishani preku diçka, por konkretisht, çfarë duhet dim? Duhet dim që demokratët po mblidhen në kushte të jashtëzakonshme, pra nuk është një mbledhje rutinë në cilën ka një kalendar paracaktuar dhe është diçka që dihet përfundimi, po mblidhemi në kushte të jashtëzakonshme, në kushtet kur demokratët nuk e durojnë dot më Luizin Bashën. Dhe janë të bindur që partia duhet reformuar në mënyrë që të shkojë fitore. Sigurisht që jo të gjithë delegatët janë në një mendje sa i takon temave të ndryshme që janë diskutuar. Kështu që mbetet për të parë se çfarë do prodhojë ky proces, do ketë shumë propozime. Nuk diskutohet që janë gjithë një mendje për të larguar Luizin Bashën. Do kërkohet është e padiskutueshme dhe së drejtë shumicës së delegatëve që të vendosin të armën politike të kësaj partie. Ka një dëshirë të madhe që kjo forcë politike dhe ideologjikisht të lëviz pak më djathta, sepse zoti Basha ka lëvizur edhe
strukturalizmin dhe funksionalizmin, Arbër Edi Mirë, si jemi politolog, të partisë demokratike duke kryuar hiperstruktura dhe duke vrarë funksionimin e saj në fund, pra ne kemi një kuvënd kontar me 7600 delegat, qka nuk e ka asë një partije, antare partive populore europiane djatha, ku ne jemi pjesë të tyre, dhe duke kryuar të hiperstruktura, cilat sigurisht ka menduar që do të mbroj një dit, si duket ka punuar për këtë dit, dhe ka imaginuar vetën të mbrojtur, i doli që aji nuk ka asë një mështetës, pra ose ka aqë pak mështetës sa nuk i shërben për të mbajtur peng postin e ti. Me që të ka dhe një kuvend, më dan 18 me mbështetësit e ti. Nuk ka kuvend. E dini pëse s'ka kuvend, se nuk është logike. Nëse mbi 5.000 delegat nga 7.600 kanë firmosur këtë të parën, zëtëria nuk ka korumin për të mbledhur, me këtë do mbledhur. Nëse shkarkohesh nga 5.000 delegat kuvendit komtar, me këtë do mbledhesh, se të duen 3.000 ca njerëz që të kesh korumin për të zhvilluar mbledhje, për të marrë vendime, ndaj kjo është një blof. Nuk është kuvend, po qëfar mund tjetë? Ndoshta për t'i shpëtuar ndë një skandali që shpeti pritët sot, është njoftuar një lajmë për një media, për një skandal zotit Basha, kështu që unë nuk e di. Ndallim e pak, qëfar skandali, Lisandër? Na interesan pak lajmë, ti e di. Nuk e di se nuk e nxerëm, po ta nxerja unë. Po, për qëfar flitët, qëfar dyshohet pak? Dyshohet për informacionet cilat lidhen me hetimin e çështjes Toyota Yaris. Hetimet cilat po zhvillohen në Belgjik dhe ka të dhëna për zotin Basha ndoshta, nuk e di. Nuk e kam qartë, pa dalë nuk mund ta di unë. Është kërkuar në fakt që të... Po, në pak dhe të e rili. Po, është kërkuar në fakt sot në kuvend, në lidhje me këtë qështje nga zoti Balla, që të qohet në prokurir këtë qështje, që të këtë nga na e zotit Berisha, por nuk këndo. Shumë mirë, dignitetin e të gjithë deputetve, në momentin që akuzohen, të kërkuen drejtësim vë jemërin e tyre. Se që kuptim ka? Të kemi liqë vënës, cilët shahen për dit, dhe në fund ditës s'ka asë një akuzë konkrete. Duhet t'jen pala e akuzuar, duhet t'jet shumë interesuar që t'zbardhër kjo qështë, një orë më parë, sepse ka një nonsens logik. Thuat premten që do niset, thuat tenten që do niset një Toyota me 5 milion euro, ditën e shtunë vjen në Tiran, në Durrës, dhe jo vjen pikri shtunën, po vjen me 1 milion e gjysëm euro më pak. Këtë e dim gjithë, se kemi qënë dëshmitare, kemi ndjekur si njare. Pra ka disa misteret cilat ne nuk i dim. Duhet i shojmë, duhet t'zbardhër, për momentin ka hijet lartë a dyshimi. Por nuk është kjo qështja, së është këthelbi. Kemi dy kuvëndet të rëndësishme, të dyja, njëri duket më shumë simbolik se sa me efekt ligjore. Si e shikon ti 11 dhe 18? Përsa i përket simbolikës, efekt ligjore dhe rëndësis që kanë dy kuvëndet komtare të Partisë Demokratike, unë besoj që kjo imbetet në fundë e antarësis Partisë Demokratike për gjykuar. Pra, mendoj që është ende herët për të dhënë nota, po themi, ose pakën për mua, për nëzirë përfundime se kush është kuvëndi më legjitim, se kush është a i më përfajsusi i demokratëve. Kjo në fund fundit mbetet për të parë, dhe unë besoj që dy palet në fund fundit janë në një pozicion po verifikojnë forcat e tyre, dhe ende nuk ka ndodhur kjo përplasja finale. Po themi, është shumë e thjesht për të kuptuar nëse kush është shumicë brenda Partisë Demokratike, por nga ana tjetër për mua, si një pjestar i medias, po themi, dhe i pa interesuar për zhvillimet e brendshme të Partisë Demokratike. Unë mendoj që, unë të pak në shikoj në këtë prizëm, që një opozitë fort është në interesin publik. Pra, teorikisht, kur çdo që është opozita, ne na intereson, pra opinionin publik në tërësi, intereson të jetë një opozitë fort që mos merret me veten, po të merret me qeverisje. Pastaj mirë qeverisja, po qeverisja është e qartë. Por mendja opozita është në krizë totale, do thëja unë, jo thjesht Partia Demokratike, por edhe opozitarizmi në tërësi, me sulmet e fundit që zoti Basha ka artikuluar ndaj aleatit vet ose ish aleatit, socialiste për integrim, socialiste për integrim, ndaj një tjetër poli opozitarizmi si presidenti Meta, pra ka hapur një front tjetër lufte, është një krizë e përgjithshme e opozitës, që në fakt do thoja unë është një reflekton krizën përgjithshme të mungesës emancipimit të klasës politike ose të vetdijes të ndërgjegjes politike të shoqërisë në tërësi, sepse për të zbritur në terren konkret, unë besoj që ne jemi vetëm i vend në gjithë Evropën lindore ku ish kryetari i partisë si rrëzoi ose të paktën që mori flamurin e rrëzimit të komunizmit, që nuk të vijë sërish mbas 30 vitesh në krye të partisë dhe madje si kandidat për kryeministër. Ne jemi vetëm i vend, besoj, ose ndër paktën vende ku një kryetar partie i cili humb 4 zgjedhje rresht
në vitin 2015, 2017, 2019, 2021, synon politika, partitë. Jo, shikoj, nuk është se unë pranoj thashë, prandaj thashë që është gjithë, po. Patjetër, ambicia është legjitime, por nga ana tjetër unë prandaj po e gura theksin jo tek legjitimiteti ose ilegjitimiteti ambicies. Por unë besoj që ka një mungesë po them emancipimi politik. Unë besoj që në një vend me demokraci normale, opozitarizmi tërësi nuk mund të mbetet peng i një sherri personal ose i dy sherrëve personale të dy individëve që është Basha dhe Berisha. Në një vend normal për mua, zoti Berisha do ta kishte mbyllur ciklin e tij politik, por edhe zoti Basha, i cili ka humbur 4 zgjedhje rresht. Në fund fundit, këta janë njerëz që janë provuar, kanë patur fitoret e tyre, kanë kontribut politik, por kanë patur dhe humbjet e tyre. Pra do duhej teorikisht në një po themi në një vend, në një demokraci ideale, në kundërshtrimin tim, do duhet që klasa politike të ishte rinovuar më shpesh. Dhe këtu nuk e kam vetëm për Partinë Demokratike, por e kam për klasën politike tërësi. Pra edhe në kampin e majt, po ta shohësh që PS në 30 vite pluralizëm ka vetëm dy kryetar. E kuptoj, edhe unë jam shumë dakord me këtë analizë tënde, nuk kam çfarë të shtoj më, por dua të ndalem pak këto dy kuvendet. Sipas te, kush ka më shumë të drejtë? Atëre, ose kush e përcakton të drejtë? Do jem shumë i drejtë për drejtë. Unë mendoj që zoti Basha pati një presion nga Departamenti i Shtetit dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta pezulluar apo përjashtuar zotin Berisha nga grupi parlamentar dhe u vendos në një farë mënyrë me shpatulla për muri. Unë mendoj që zoti Basha mori vendimin e drejtë që e pezulloi Berishën nga grupi parlamentar, por nga ana tjetër mendoj që është e drejtë e antarësisë së Partisë Demokratike për të vendosur cilin kryetar do. Pra, që duhet të them, asnjë njeri nuk mund të mbaj peng një parti. Në fund fundit partia është një bashkim vullnetar dhe pronarët e partisë nuk janë kryetarët ose ish kryetarët, po është antarësia. Pra, që vendimi drejt ose i gabuar, vendimi përfundimtar për leadershipin e Partisë Demokratike duhet të jetë i lirë ta marrë antarësia e Partisë Demokratike. Sërish në një situatë ideale, do duhet të kishim një datë të tretë. Pra, as varianti A, as varianti B, të dyja për mua e përçajnë ose të paktën e vazhdojnë krizën e brendshme të Partisë Demokratike, do duhet teorikisht do duhet që palët të ngriheshin mbi interesat personale dhe të bëheshin bashkë. Shiko, kjo nuk është thjesht një luftë tashmë për fatkeq, nuk është vetëm një betejë Basha Berisha. Ka grup seksione për shembull që kryetari është me Bashën, sekretari është me Berishën, nuk flasin me njëri tjetrin, pra kriza ka shkuar vertikalisht edhe tek forumet, po themi ose te strukturat e Partisë Demokratike, grupi parlamentar, Këshilli Kombëtar, por edhe forumet e tjera. Kjo për opozitarizmin tërësi nuk është pozitive. Pra, sigurisht, partitë politike janë grupime vullnetare dhe i takon atyre të bëjnë atë që duan me partitë, sepse është si thosh bashkim vullnetar, por nga ana tjetër, mua si pjesëtar i medias më intereson një opozitë fortë, një opozitë fortë dhe opozitarizmi të jetë drejtuar, po themi jo ndaj vetes, siç po ndodh aktualisht, që palët po i harxojnë energjitë me njëra tjetrën, por ndaj qeverisës. Po pra, po vetëm se duhet. Po, ta kalojmë pak te zoti Nishani dhe do rikthehemi. Dakor, si do. Ja, ke, okay, në rregull. Ndërkohë, zoti Nishani, mendoni se do t'i hapet edhe rrugë garës në Partinë Demokratike për të zgjedhur kryetarin e saj me gjitha këto zhvillime që po ndodhin apo është Sali Berisha tashmë i vendosur nga mbështetësit e tij si kreu i kësaj force politike? Si mendoni? Natyrisht, largimi i kryetarit aktual do të ketë nevojë në zëvendësimin dhe ardhjen e një leadershipi të ri. Një nga pikat kryesore të televizjes është për ngritjen e partisë dhe dhënien e një identiteti krejt të ndryshëm politik dhe energjizimi elektoral dhe politik krejt tjetër Partisë Demokratike që kërkon nevojën e një leadershipi të ri, mund të rrinë vakant vendi i kryetarit partisë. Kjo do të ketë një procedurë, natyrisht do të ketë një procedurë, procedurën që e parashikon statuti. Në raportet me këtë procedurë, zoti Berisha ka shprehur gatishmërinë edhe interesin e tij për të garuar, është drejta e tij. Shiko, demokracia është garë, politika është garë. Unë mund të them sa të dua për shembull për Lisandrin, po e marr Lisandrin, mirë kupton Lisandri, si gjetel hatet që e përmendon. Mund të them sa të dua që Lisandri duhet të ikë se s'bën më. Nuk e vendos unë këtë çështje. Nëse Lisandri ka mbështetjen e strukturave të partisë, është ajo që tha edhe Erli, domethënë një parti e vendos vetë se kë do të ketë kryetar, sa e vendos vetë se kush do të jetë leadershipi në kryesi, në këshill kombëtar, në nivel lokal edhe kështu me radhë. Duhet të vendosin edhe ca gjëra më tej në nga antarësia. Duhet të vendosin vetë antarët e Partisë Demokratike kush do të jetë kandidatët për deputet të ardhshëm, kush janë kandidatët për kryetar bashkie. Pra do të shkojmë drejt një demokracie të drejtë për drejtë në mënyrë më të thellë dhe më të gjerë. Pra në këtë kontekst, zoti Berisha ka gjithë drejtën e zotit, drejtën politike dhe të lirive fundamentale të njeriu për të garuar.
kush dëshiron tjetër absolutisht që mund të garoj. Un jam dakord dhe me juve dhe por të mos u bër hipokrit që influenca e Zotit Berisha është në distancë shumë të madhe nga çdo kandidat tjetër që mund dalin në këto momente. Por kjo nuk e relativizon fare mundësinë dhe nevojën e reformimit të tillë, sepse procesi që pason më pas nuk është një proces që do të mbetet dhe duhet mbetet vetëm tek dora e kryetarit, por të një ekipi. Dhe unë jam i bindur që Zoti Berisha dhe pikërisht këtu që ndron dallimi i madh midis Zotit Berisha, leadershipit të tij dhe të Zotit Basha, tek çështja e besueshmërisë që kanë tek ata antarët dhe strukturat e partisë, unë pra besoj që Zoti Berisha ka edhe eksperiencën e tij, edhe mësimet e mira të dhyra apo nga dështimet, por edhe pikërisht sfidën që ka ai përpara për të ndërtuar një ekip dhe për të realizuar të gjitha ato pritshmëri që ka sot antarësia e Partisë Demokratike. Dhe ka dhe një gjë interesante, për herë të parë mbas shumë vitesh, mund të themi që pritshmëritë e antarëve të Partisë Demokratike, e mbështetësve të Partisë Demokratike, janë kthyer edhe në pritshmëri nga ana e një pjesë të madhe të opinionit publik që nuk janë të afiluar drejt për drejt me Partinë Demokratike, apo që nuk janë votues tradicional të Partisë Demokratike. Dhe kjo është një shenjë mirë për reformimin që mund të pasoj pasaj në tërsi sistemi politik në Shqipëri. Zotin Shani, kam dhe një pyetje për ju, por edhe për Lisandri, për kaluar pasaj të kolegu Murati. Ju jeni një mbështetës i Zotit Berisha, gjithashtu dhe Lisandri, por edhe një pjesë e madhe, pra jeni për rikthimin e Zotit Berisha në krye të PD-s. Por ajo që duhet thënë edhe t'jasërën dhe publikut, Zotit Berisha humbi në zgjedhjet 2013-s. Pra, pse besoni që ai do t'a rikthej në fitore Partinë Demokratike, sepse u largua me humbje? Pak a shumë e njëta situatë mund të jetë edhe për Zotin Basha, pra pse nuk mendohet për një kandidat i cili të mos ketë një rekord të humbjeje përballë Zotit Rama? Arbër, unë mund, me që ne, ju gazetarë, po edhe ne në politikë, kemi mundësi të tjerë fjalë shumë dhe gjemë argumentet shumë të apërru, nuk do në dalim të mbarë argumentet shumë, dhe do t'jatë vetëm një përgjigje edhe një arsye shumë e thjeshtë dhe besoj që është kokëfort, sepse është fakt. Nuk është as aludim dhe as paragjykim. Për faktin se, dhe i referohem referimit tuaj, duke si por është pak lojë fjalësh. Në 2013, kur Zoti Berisha doli në opozit, pas 8 vitesh në pushtet, mori më tepër vota në emër të Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike, se sa Zoti Basha në 2021, kur kishte 8 vite në opozit. Besoj që kjo mjafton për të kuptuar dhe për të bërë një analizë, sepse Zoti Berisha është shumë herë më i mirë dhe më i aftë Zoti Basha për të çuar Partinë Demokratike në një stad tjetër. Kuptoj, Lisandër? Duhet të marrë në analizë, Arbër, sepse nëse fillojmë dhe mendojmë vetëm për konfliktin dhe trajtojmë si një konflikt Berisha-Basha, ne pastaj nuk po i shërbejmë informimit publik. Partia Demokratike ka vite në krizë. Ka filluar një krizë në 2017, që përfundoi me ndarjen. Po, së vërtetës ti e ke emëruar dhe do rreqe, nëse dua ta them. Do dalë dha. Ti do rreqen para zgjedhjeve. Para zgjedhjeve, dash se u shkel statut. Do rrato emra që e kritikove më njëherë. Sigurisht që po. Tani të dal tek ajo. Në 2017, me një tren klapsit, në shkeljet statutit të PD-s, ku ekzekutuan të gjithë ata njerëzit që kishin një lloj lidhje me Partinë Demokratike dhe u gazbardhezua PD-ja në një farë mënyrë. Pra ardhën elementë rinj pro Basha pa lidhje me PD-n dhe u pompuan si prurje e madhe dhe e mbani më në rezultatin e turpshëm që se kemi marrë në 97. Në 2021 ndodhi e njëti skenar. Unë dhash dorëheqen kur u shkel statuti, por nuk bëhet për Lisandër kjo punë, bëhet për Partinë Demokratike. Këtu nuk ka një konflikt Berisha Basha. Këtu ka një konflikt baza e Partisë Demokratike me kryetarin i cili ka abuzuar me pushtetin që i kemi dhënë ne me votat tona për ta mbajtur këtë njeri, pra është investimi më i madh i demokratëve, që nuk i kemi thënë kurrë jo, dhe na ka çuar nga humbja në humbje. Sot Lulzim Basha nuk ka asnjë justifikim për qenë kryetari i Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, kemi një rrizim të PD-s nga Sali Berisha. Zoti Berisha, për shkak staturës, pra për shkak të atyre rrethanave që i citoi dhe zoti Nishani, presidenti Nishani, që është i vetmi njeri me cilin kemi fituar zgjedhje, është njeriu që edhe kur humbi mori më shumë vota se Basha, është njeriu që ka qenë shkollë politike për secilin prej nesh aty, pra nuk është një figurë e urryer Partinë Demokratike Berisha, përkundrazi, e vlerësojnë gjithë demokratët. Rikthimi i tij, edhe vetë zoti Basha. Rikthimi i tij shihet si dram nga disa njerëz, është pompuar, është sponsorizuar për këtë. Po flasim për njerëz që japin mendimet me qera, dalin në media si të paguar. Po kemi dhe mendojnë kundrejt pagesave që marrin dhe dalin dhe flasin
mbroçkullan media dhe hedhin hedhin ja do dalë aty do dalë aty hedhin mbroçkullan media turbullojnë mendimin e njerëzve lidhur me Zotin Berisha në politik të mban vota nëse këta njerëzit siç është Lulzim Basha që humb dhe lagjen e vet mbushen me mllëf pse ky zotria pritet si hero është merit e Zotit Berisha që ka punuar gjithë këto vite në politik dhe ka krijuar këtë profil leadershipi të cilin e adhurojnë edhe në 2021-in nuk është më kat të duan politik të prodhoj Partia Demokratike, këtë po kërkojmë, të hapet me statut që të prodhoj njerëz të rinj. Modeli i Lulzim Bashës ka prodhuar vetëm Lulin. Modeli politik që duam të krijojmë nuk është se po i krijojmë një model për të mbajtur Komod Berishën, po krijojmë një model konkurues brenda PD-s. Dhe t'jeni të sigurt që nuk do ta ketë lehtë Berisha, do ketë mendime ndryshe në Partinë Demokratike. Në të kundërt, kriza aty është. Ndaj po them, demokratët po mundohen të rregullojnë shtëpinë e tyre dhe duhet parë në këtë prizëm. Sa i takon në ngratas? Dhe vendimit... Gjithë ka filluar nga jo? Pa tjetër, që për ju ka filluar nga jo, për mua s'ka filluar nga jo, po unë do t'a komentoj. Unë nuk jam nga ta njerëzit që besoj qorazi dhe shkoj me sy mbyllur të them e ka sjellur Amerika këtë dokumentin. Edhe Perëndia në qiell, kur zbriste librat e shenjtë, sillte një lloj argumenti me këta të dërguarit, bënë në mrekulli. Ti thuash dikujt që je i korruptuar, dhe duhet pak vëmendje, je i korruptuar për periudhën në cilën administrata Obama, ku punonte edhe Blinken, edhe Biden, po apo jo, e lavdronin për luftën ndaj korrupsionit, për reformat e mëdha e tjerë e tjerë, për tjetën periud, i njëti staf i Departamentit Shtetit, thotë që kjo njëri u qenë ka i korruptuar, pa asë një provë, asë edhe një provë, atër qërë duhet bëjmë? Unë nuk besoj që Zotë Berisha ka qenë i korruptuar, përsa ko nuk ka asë një dokument në ti. Nëse do i kishte një akuz konkrete në Shqipëri, do ishte i dënuar si Gruecki, do ishte i dënuar si Sarkozia, dhe do ishte më vonë nën grata, do distancoheshim gjithë prej tij. Po në kushtet kur akuzohet pa prova dhe i kërkohet nga kongresmeni Zeldin prova dhe dërgohet ju e dini që ka dokumenta në media i thot. Përgjigjja e Zotit Blinken, pastaj unë nuk e besoj dot. Lulzim Basha ka bër harakiri politik me 9 dhjetor, me 9 shtator kur përjashtoi liderin historik demokratëve pa asnjë provë në shkeljet statutit, nuk është zgjedhur një antar një votë që shkeli statutin, është zgjedhur një antar një votë që respektoi statutin. Nuk ka asnjë pikë statut që atë cilëson këtë kompetencë Lulzim Bashës për të larguar një antar të grupit parlamentar, qoftë edhe për letra që i vinë nga partnerët tanë ndërkombëtar. Ky lloj mitizimi ndërkombëtarve për mua dëmton Shqipërinë. Nuk kemi nevojë të mitizojmë askënd. Qoftë mendojnë që duan të ndihmojnë të largojnë korrupsionin, ambasadën po, e Shtetit Bashkuar, një partner, por ambasada e marsianëve tjetër. Nuk janë të më dëgjoj pak. Jo, unë jam politik për të shërbyer shqiptarëve. Do të kthehemi përsëri. Po do të kthehemi. Dekim pas publicitet, do ta jap fjalën ty pasaj ka erdhi. Publicitet. Po rikthehemi, vjen diskutimin politik në Studio Live këtu në Report Televizion, ndërsa ndodhemi me zotin Bujar Nishani nëpërmjet Skype-it, Lisandër Hoxhën e kemi në studio po ashtu edhe gazetarin e mirënjohur Er Murati. Do doja ta vijoni me ju, zoti Hoxha, në lidhje me çështjen e Ongrata të shpalljes nga Dashur për Berishën. Siç po thosha më parë, për sa ku nuk ka prova, dhe nuk ka një akuzë konkrete në Shqipëri apo në një vend tjetër botës. Ndaj ti, unë e konsideroj këtë një lobim politik, vendim politik kundër Sali Berishës. Gjykoj që është e rëndësishme të shpjegosh shqiptarëve që për ne nuk ka asnjë kuptim kjo gjëja, përsa ku Sali Berisha e ka hedhur në gjyq dhe fton këdo që ka prova, të shkoj dhe t'i paraqes. Pra për demokratët nuk ka asnjë ndikim, mendimi, opinioni, asnjë ambasadë mike, sa i takon zgjedhjeve tona të brendshme se si organizohemi ne dhe kë duhet mbajmë apo kë duhet heqim. Kjo është një mit cilin pompohet media dhe tentohet që të intimidohen demokratët, por demokratët janë të vendosur sa i takon riorganizimi tyre. Nga ana tjetër, nuk cënohen marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara. Mos harroni që sa herë ka qenë Partia Demokratike në pushtet. Ne e kemi ndjekur kudo Amerikën, edhe jashtë mundësive, duke dërguar trupa kudo dhe duke qenë serioz në partneritetin ton me ta. Ky lloj serioziteti do të thotë marrëdhënie shtetërore me ta. Sa i takon tjerave, janë absolutisht paralizueshme dhe më duket e tepërt ti kërkosh një forcë politike distancohet nga dikush që është akuzuar pa prova. Ta kalojmë pak edhe tek kolegu Murati. Erli, mund t'i lejoj vetes një parti politike në një vend si Shqipëria të ketë kundër Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos kryetari i saj? Jo, kjo është pa diskutim. Po quajmë në mirëqen një moment, sikur zoti Berisha. E kuptoj. Jo, unë do marr të mirëqen, po themi ose do përpiqem të analizoj në një prizëm tjetër, në një sfond tjetër, po marr të mirëqen që Berisha, domethënë akuzën e Berishës janë të paqëndra. Pra, unë nuk mund ta përsipër që në një farë mënyrë të jap notën ose të jap
një gjykim penal mbi akuzën po të departamentit të shtetit për zotin Berisha. Jemi para faktit tani. Shiko, ne pikërisht pra, ne jemi para faktit që Berisha është pallur nën grata familjarisht dhe akuzohet për korrupsion madhor dhe se ka mbrojtur në kurrizë ligjit partnerët e tij politik. Tani kjo çështje është ose s'është e vërtet, ka apo s'ka prova, unë sigurisht nuk mund të përsipër ta të jap një përgjigje përfundimtare. Por është kjo që thatë ju, që fakti ka ndodhur, pra jemi në një situatë shumë konkrete, kur ky vendim është marrë, dhe nëse është e vërtet që Zoti Basha është kërkuar jo thjesht, pra unë shikoj, unë ajo që vëreun është që Zoti Basha është kërkuar jo thjesht pezullimi ose parashtimi për i përkohshëm nga grupi parlamentar, por një lloj divorci përfundimtar me Berishën dhe berishizmin në tërsi. Pra, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur që të mos të kenë më partner politik individin politikanin Sali Berisha, sigurisht që kjo afekton edhe politik bërjen e opozitës në tërsi. Por pavarësisht këtij gjykimi, unë përsëris që është drejtë e antarëve të Partisë Demokratike për të vendosur për kryetarin e tyre. Pra, për të perifrazuar një shprehje njohur, çdo parti politike ka kryetarin që meriton dhe nuk bie dakord me zotin Basha, i cili tenton në fillim tentohet ndaloj kuvendin e Partisë Demokratike dhe më pas filloi duke nxjerr deduksione përfundime që kjo do na fuste në kurs përplasje me Amerikën apo gjëra të ngjashme. I takon antarëve të Partisë Demokratike, qoftë edhe për të futur në kurs përplasje me Shtetet e Bashkuara, me Departamentin e Shtetit, i takon atyre për të vendosur kush do jetë kryetari i Partisë Demokratike. Ajo që unë e shoh gabuar nga dy palët, shikoj, unë jam i bazdërguar nga dy palët. Ajo që unë e shoh të gabuar të dy palët është që këta dy njerëz që kanë qenë bashkëpunëtor të ngushtë politik për 16 vite, pra që nga viti 2005, kanë njëri kryeministër, tjetri ministri i brendshëm, i jashtëm kryetar bashkisë, papritur për një gjë shumë personale, u vund kundër njëri tjetrit. Pra unë nuk shoh që ka ndonjë ide të ndryshme, nuk ka një përplasje ideore, parimore, por themi se këta dy njerëz kanë filozofira të ndryshme se si duhet ndërtuar e djatha etj etj. Dhe ajo ja ta përfundoj patjetër. Ajo që pse vret, akuzat penale që ngrenë njëri tjetrit, për mua janë dhe nuk po them që janë pa drejta, se ato mund të jenë të vërteta. Zoti Berisha. Janë, shikoj, unë besoj që nëse do të ketë një analizë për sjelljen, për qëndrimin e Zotit Basha, ajo do të bëjë një analizë politike. Tani rasti Toyota Yaris, me që është përmendur këto ditë, tani kanë ndodhur mos gaboj 2 vite përpara. Berisha thotë që sot Basha ka ndarë parat me Taulant Balla, po sot e mori vetë Berisha që Basha dhe Balla pas kanë ndarë parat. Pas kam ndarë parat e Toyota Yaris, nga ana tjetër, prit, edhe zoti... Pasa si për të denoncon të zoti Basha në qëfse... Prit, pikrish pra, sepse ky, të shqit, ne jemi dëshmitarë, nuk në besi kur s'ka ndodhur asgjë. Berisha ka qenë protektori politik nëmër një i Bashës, madje mos gaboj që ofsha i gabuar, në vitin 2013, kur Basha është zgjedhur kryetar i Partisë Demokratike, është shkelur statuti i Partisë Demokratike, sepse ka qenë që duhet ta zgjidhnin forumet dhe ndërkohë zgjedhur Berisha tha që do zgjidhet me një antar një votë dhe u zgjodh sipas parimit një antar një votë. Nëse do të ketë një analizë serioze politike, është kjo që fjala vjen 1 2 3 po i rreshtoj. Mungesa në tryezën e reformës territoriale. Bojkoti si ka afektuar qenien e opozitë për një mandat të tretë të Partisë Demokratike, bojkoti i kuvendit. Ose mos pjesëmarrja në zgjedhjet e pushtetit vendor, si e ka afektuar, po themi, situatën politike në terren, si e ka afektuar marrëdhënien e Partisë Demokratike me partnerët ndërkombëtar. Pra për mua është e drejtë dhe e duhur dhe e denjë për të bërë një analizë nga pikpamja politike. Pastaj për sa i përket akuzave penale që palët artikulojnë ndaj njëri tjetrit, për mua janë të pabesueshme si njëra si tjetra. Pra thash, kanë qenë bashkëpunëtor për shumë vite, kanë qenë bashkëpunëtorët më të afërt me njëri tjetrin për 16 vite dhe në momentin që njëri prej tyre u prek interesi personal, fillojnë artikulojnë akuza penale ndaj njëri tjetrit. Kjo për mua është e pabesueshme. Për mua një kuvend ideal, po themi kombëtar i Partisë Demokratike duhet analizoj politikisht sjelljen e kryetarit. Pra mund nëse do kishin një sjellje tjetër, fjala vjen jo bojkot. Fjala vjen pjesëmarrje në zgjedhjet vendore. A do ishte sot Partia Demokratike në pushtet? Ose çfarë çalon me Partinë Demokratike, e cila jo thjesht është në opozitë për mandatin e tretë rresht, por ka dhe mjaft diferencë, nga 59 deputet në 74 që ka Edi Rama, janë 15 deputet. Dhe çfarë mund bëj PD-ja për të afruar këtë? Pra për mua analiza duhet të jetë politike dhe jo po themi një shërb personal mes dy njerëzve. Kjo do ndodhin ku vend kombëtar. Ja, do të thënë zotë Mishallin, të lutem. 30 sekonda. Kjo do ndodh në kuvend kombëtar. Ndoshta nuk jeni përqendruar kur kanë qenë foltorët për ta ditur se janë propozuar ide konkrete politike. Rruga e zotit Basha është kjo që zhduku nga Partia Demokratike edhe referendumin, një institucion
i thellë demokracie brenda PD-s, rruga tjetër është hapja partisë demokratike, është analiza e cila shkon përtej atyre tre elementëve që thatë ju. Jo analizë zgjedhore, por edhe analizë e burimeve njerëzore se kujt i kemi besuar gabimisht pushtetin deri në 2013, do ta kërkoj unë këtë gjë. Në mënyrë që ne të shkojmë puritan dhe me moral të pastër para shqiptarëve. Ta respektojmë gara dhe zotin Nishani, tjetër, të lutem. Gara dhe zotin Nishani, kam një pyetje për ju, para se t'ju lë të vazhdonin se ju keni dhe angazhime të tjera. A mundet që një parti politike në Shqipëri, sidomos në opozitë, t'ia lejojë vetes të ketë një kryetar, pra po e marrim të mirë qenë sikur zoti Berisha do të rizgjidhet përsëri në krye të PD-s, të ketë luksin të ketë Shtetet Bashkuara të Amerikës kundër. Ambasadorja Yuri Kim tha, "O do hani bar, o do shkoni nga e ardhmja." Arber, kjo si tes, jo së është e juaja, sepse kjo është një tes që qarkullon nga shumë zëra, më kujton atë modelin e biografisë në regjimin e kaluar. Jemi në 2021-in edhe mua më intereson se si do tjetë partia demokratike në 2021-2025. Jemi në një gjenerat krejt tjetër. Kështu që në këtë kontekst, mua më ka ardhur keq, sepse janë disa zëra të cilat në mënyrë spekulative, në fakt, nuk besoj që e bëjnë me qëllim për të përhapur një lloj fryme anti-amerikanizmi, duke e presupozuar qendrimin amerikan apo qendrimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës si një qendrim prej xhandari ndaj një partie që përfaqëson gjysmën e vullnetit të popullatës në Shqipëri. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi fare. Në mendimin tim, për aq sa unë e njoh demokracinë amerikane, lirinë amerikane, pragmatizmin dhe interesin amerikan, që të bashkunojnë ngushtësisht me Partinë Demokratike, pavarësisht se kë demokratët zgjedhin me vullnetin e tyre të lirë, me përgjegjësinë e tyre dhe me përgjegjshmërinë e tyre si kryetar të partisë. Partia Demokratike është më shumë se sa kryetari, është më shumë se sa kryesia, është më shumë se sa Këshilli Kombëtar, më shumë edhe sesa Kuvendi Kombëtar, është një antarësi me disa qindra mijëra apo dhjetra mijëra antar dhe me të paktën në minimumin e saj me 620.000 votues. Çka neve shpresojmë dhe besojmë që me këto ndryshime të mëdha, është ajo që tha Elisandri, domethënë nuk është fokusi tek betejat Berisha Pasha, megjithëse ka një problem midis tyre, padyshim, me qendrimin dhe sjelljen e zotit Pasha krejt në mënyrë ilegale dhe pa moral politik, po i lëm këtë më njanë, ajo që është interesi për gjithë neve sot dhe i Kuvendit Kombëtar dhe i pas Kuvendit Kombëtar, është ndryshimi i Partisë Demokratike për të pasur në garën e radhës, pavarësisht kur ajo do të jetë, jo 620.000 vota, por 750.000 dhe 800.000 vota, aq sa na duhet neve për të marrë qeverisjen në vend. Dhe kjo është interesi ynë dhe besoj që përputhet në këtë rast edhe me interesin e publikut në tërësi. Zotin Shani, ju falenderoj dhe do t'ju ftojmë përsi në panelet tona, jeni gjithmonë i mirëpritur. Faleminderit. Me kënaqësi, faleminderit dhe punë të bardhë juve. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit zotin Shani, ndërkohë Lisandri diçka kishte për të në momentin që po fliste zotin Shani. Po sigurisht që ne po merremi me 11-18, ndërkohë që duhet marrim analizë dhe gjykoj duhet të vi momenti të merret analizë çfarë po propozon kjo shumicë dërmuese e demokratëve që do mblidhet me 11 vjetor. Çfarë transformimesh do të ndodhin Partisë Demokratike nga ana së opozita e vendit apo jo? Çfarë organe shtreja do të ketë, si do merren vendimet, çfarë rol do të kenë votuesit e Partisë Demokratike? Për herë të parë po diskutohet që edhe votuesit do kenë një kartë përmes cilës do zgjedhin se kush do jenë përfaqësuesit e tyre. Pra, këtë lloj subsidiaritetit të shpërndarjes pushtetit politik dhe vendimmarrjes deri tek antari më i thjeshtë dhe jo vetëm antari, por edhe votuesi, është një gjë interesante që nuk ka ndodhur në Shqipëri më përpara, është një hap i cili duhet marrë në analizë. Nga ana tjetër, në Partinë Demokratike, juftoj të shkoni me kamera, nëse nuk u mbyllet dera, se nuk u lejon të shkoni. Shkoni dhe shikoni, do dëgjoni këngën e Vasco Rossit Siamo Soli që këndohet në katë dytë nga zoti Bardhi dhe zoti Basha. Kështu që kjo dramë, kjo agoni do marr fund me 11 dhjetor. Po për 18-ën një koment. 18-ta janë të shtatat e 11 dhjetorit, e dinë gjithë demokratë, kështu që s'ka ndonjë nuk pres diçka. El, një koment futit. Ajo që mund të them është përsëris faktin që ose atë që mendoj që ky është një betejë personale për interesa personale. Unë besoj që këta dy individ, Basha dhe Berisha, po e mbajnë peng Partinë Demokratike dhe opozitarizmin në tërësi. Në një situatë ideale, PD-ja, PS-ja, gjithë partitë shqiptare, të cilët janë, që nuk duhet të etiketoj, por kanë vështirësi renovimi, do të ishin
rinovuar pra, të ishin rinovuar me të vërtet, reformuar me të vërtet, të ishin hapur në mënyrë të vërtet. Ne kemi shembullin pozitiv nga Kosova, atë kryetarin e bashkisë së Prishtinës deri para 3 muajsh nuk e njifte asnjëri, bëri një fushatë qytetare e pëlqyen qytetarët u zgjodhën. Ktu fatkeqësisht lideri dhe lideret kushdo qofshin kanë fuqinë për të mbajtur peng partitë. Kjo mbetet pastaj për sa i përket dhe po e mbyll se jemi në një situatë jo ideale, por konkrete, ku kemi përballjen Basha Berisha. Dhe unë dua të kujtoj që në qershor ose korrik mos gaboj, Lulzim Bashën me 80% të votave të antarësisë e zgjodhën demokratë kryetar, nuk e zgjodhëm neve. Pra, sigurisht që legitimiteti i tij të paktën formalisht qëndron, besoj unë, sepse antarët e vendosën, por nga ana tjetër sigurisht që mbështetja e tij nuk është më 80%. Shikon partitë e re pas kryet dy kuvendeve? Unë besoj që të dy palët duhet të shtrojnë platformat, po themi, para kuvendit kombëtar dhe i takon kuvendit kombëtar të jap mbështetjen kryetarit që vlerëson që mund ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Faleminderit. Kënaqësi. Erdi, shumë faleminderit që ishit i pranishëm në studio. Lisandër, gjithashtu faleminderit.